pasoj e vaksinës, zemra vetë kish pas vetëm 18% funksiona diçka 20% dhe ka shlu zemra ty më shumë gitarës natën, se kon DJ edhe, ty më shumë gitarës edhe e kish shumë shpyrëti, më në gjesë kër kena një merë, dhe më dhonë ty e vaksinës. Qatë farkone e Covidit, unë e ka shmërishtin, e adhe më vje lojmi që... Mahir Gjamal, ta vaj... Avonim më konë shumë kajtë, la shkot për Covidit. Isha në Prishtinë dhe për më dhjetë dhe kitë familjen shumë keqen. Kitë më oksigen. Si ne ka unë të ashas njëve gjallë zëmë në alonë. Migjen, Hallën, Tezakin, Kushërini, rektorin e UPS, Arbendën Mogën. Shumë i ri, 38 vjetë. 7 vetëve, 7 vetëve, 7 vetëve në familje për 3 muaj, kem kalujmë, kejtë, o vlo. Të ashas një gjallë dhe bëjshë agalje për prendë. Unë e kërkohë, dhe thash, asë një gjallë zëmë në alonë, bërë. Si këm kanë zu kërkuj. Unë s'kum pas simptoma as njerë dhe asë njerë. Se ka dita zyshja, që kam se të esha si ti kalzaj. Ato me njerë mështë që më shëllëm. Unë e një herë e kum pas. Ua, dy mërso ka që më punë në, po si kum palzu kërkun shpe, se të esha si ti të më zyshës që e kam, të esha piko. Ude, jo, e vikem këqyrke, ka pësha gripe, nuk jo mire, unë im punë në përbetu. Fakt vjetrit e kam pas maranë, runit vjetrit, të esha. Po përsa ta ato të shak. Mirujt vjetrit, ma shumë. Po se vjetrit edhe mundo gripi sezonali i mytë. Po edhe kune dhe pak psichika, unë e di si ti thun njerit ku ka zbedi shka, a ki po? Normal, normal. Të ka pa, ja, për që ato të qatë. Unë e Valiria dhe i shoku Zeka na me gjithë gru, asë njoni kurë si ndëmë s'kena pasë. Po sahar jem testu, jo për otemë, zdi shka e ndonë gjithë negativë. Unë e Valiria, Zeka... Ti ti qëllun tiranë, asë kena najtë në kohën bashkë. Zeka? Zeka aktori. Ma media? Po. O, okej. Së kena najtë në kohën bashkë. Edhe asë njoni kurë nuk kena pasë asë simptomat ma të vogla. Muj me thonë një herë e di që një dit nuk mu hajke buka, jo dhe pa shije, po vëqë kështu s'mu hajke... Po, sikur kur t'je smut me grep. Po, kësa herë jem testu... Simptoma kam pas, njerës për dikosh malet, dikosh malet. Se s'kena pas shije, një dit, dy... Po, jo s'm ka hu pas shije... Ka dhim trupi... Erë veç, kum vjell, ka dhim kryt... Veç vakcinën e parë, kërë këm marë, ma zhvet dite, këm pas temperaturë 24 uarë... Shumë pak, e nisha vetë në gjithë dhe më kalu, Po e ki, paske posë... Vecë qies, ku më që e ogja i sportë. Vecë qies, ku më posë dhe jena si një shafë. Qitë që apak të emulloj shafë... Imo sistemi dhe paske posë të fortë. Jo, bile në këtë gjemë patë bu... Më patë qitë menën zekë, atë këna nështë të së doshë në morë vakcinë në të hesë. Unë se kam asë në vakcinë. Se, s'ku më posë kërësim këma, për... U konë trupi, ka posë imunitet në taj virusit. Jo, im tu që unë këmë reagur dishka keqë mund. Po, e vakcinën të një pasku. Unë vakcinën që kam ba heq, e mi atëru në nervat kërë fillun të ja ba fëmive 4 vjeqe si për... A ki ba ba e gjithë? Ma para shkejmë burkë, se sa mi ja ba. A u kona me verifikur që e ki? Ja, se ke pasku të gjithë. Nësën kompani botërore më shty. Këtë lush, a verë. Janë BioNTech-i... Kush për mërë, sta shpyrë ta më dëkërë. AstraZeneca... Hamomi, IQ, Dolen... Jo, bët test, jo verifikur... Jo, me qenë të ardhë përshimë mami im, kur ka nga Shqipëria në Amerikë, ku ka dash me e basë, ka dash me të rëgu atë verifikimin që e ka basë. Asë mami s'ka dash me e basë. Po, në shë edhe, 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 në shë Po, sa sa të së më kanë mënuar. Këtë më një që shtove ki për jetu? Tre herë këmë pasë. Ja, tre herë. Tre herë. Herën e parë bashkë mas të muje, i bike marës më shëllëm. Prill e bata, unë këmë dalë, këmë hekë. Këmë këmë e rejë, një vjetë, dy vjetë i ka po. Jo, Covid i këna janë gjithë ka dhej kërë kërë këtë pandemija. Dë, tri vjetë. Dë, gjithë. Unë asë njerës së dishe ma. Në fillim u kohë, e dishin policia, e dishin, adin u të të shë kishe përvinë këtë, nëse të shojnë, dënojnë. Unë dalë vëlla me babin. Që të datit? Se e kishe dhe pitutës dhe kime dalë, se tre të morëm, unë e babin, nana. Po, mështu, ku kush me pejka për të apet. Unë e së të qamë e me. Qapë, unë të të dalë me jetë, unë im smu. Që të qamë e që e këtë mas me, ku për shkanë? Apo një në zanë, Se delgja në banjo, kesh bis mas me ku për shkani? Morë, njëse këtë nejë, nështë tash. Jo, unë më këthy mas në Gjakov, për s'ku guzua se dera me dalë, se nana më punë, bishma më thërken telefon ku je, ku jo bësha lem dalë vaj, e jashtë e popo dhe kepi dënoj tjertë, unë e ty s'pët dënoj, më zga bët dhe ka është poshtë me to.
dëmëzotorë. Sa da e në shpi Banes? Në Banes, jo ta. Shpim, ku në Banes? Tripi është që e kumë papërjetu, ketë se kena qëllu të Zeka, të ajë shoku, me valin, edhe kena bujt atë nokë, edhe ajë në mati qanë, të një depo e famshme që është, të gjamija e rejë në mati qanë që është, edhe ajë e kohë një bërë, për pora o një depo me materialin dërtimore, edhe qysh, a ne kalën shumë pak njerës, edhe na kema aty të dilëshëm në bërë, heshëm rana 3 ditë e pora. 2 ditë kena bujt në aty, kështë zbëmeli vitë, që në